Për shëndetë Ministrisë së Bashku, vjen transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion, me hapësirë në fleshën informativ të orës 10 dhe së pari ndajmë zhvillimet kryesore. Ish-ministri i Mbrojtjes Fatmir Mediu dhe ish-vartës i tij në ndërmarrjen Meiko Ylli Pinari fajsuan ushtrinë për masakrën e Gërdesit me 26 të vdekur dhe mbi 300 plagosur. Ata thanë se shtabi i përgjithshëm nuk kishte zbatuar detyrat që i ngarkon ligji dhe as rregullat e sigurisë gjatë demontimit në Gërdes. Gjykata posaçme ka zbardhur vendimin që çoi në arrest shtëpia Sali Berishën. Vendimi evidenton argumentet e SPAK, i cili thotë se ish kryeministri mund të prish provat, ndërsa vepra për cilën akuzohet rrezikon deri në 12 vite burgim. Banorët e Postribës janë rikthyer protestave për shkak të ndotjes së ujit të pishëm dhe shpërthimeve nga Guroria. Ata kanë bllokuar për disa minuta rrugën në para shkollës Adem Haxhia, duke kërkuar ndëryrjen e shtetit për zgjidhje. Në takimin që zhvilloi me përfaqësuesit e trupit diplomatik në Tiranë, presidenti Begaj tha se Shqipëria do të vijë të jetë në krah të SBA-ve dhe Bashkimit Evropian në sfidat globale. Sipas këtij, dialogu Kosovë-Serbi duhet të përfundojë me njohje reciproke. Kryeministri Rama shpërndau pamje nga pyjet në luginën e Gashit dhe Rajcës si pjesë e trashëgimisë botërore nga UNESCO. A i shkruan se këto pyje janë një frymëzim për të krijuar pasurit të tjera të rralla pyjore dhe ky vit është shpallur viti i pyjeve. Një betejë ligjore nëse lufta e Izraelit kundër Hamasit në Gaz përbën gjenocid hapet sot në gjykatën më të lartë të Kombeve të Bashkuara me seanca dëgjimore. Izraeli i mohon plotësisht akuzat për gjenocid duke fajsuar Hamasin për luftën. Atalanta ka eliminuar Milanin nga Kupa Italisë duke mposhtur me rezultatin 2-1 në San Siro. Atalanta avanson në gjysmëfinale ku do të përballet me Fiorentinën, ndërkaq Lazio mund 1-0 Romën dhe kapi gjysmëfinalet sot luhet Juventus Frosinone.